Kryetari i VMRO DFMNS Ristian Mickoski ka pohuar se partia e tij do ta bllokojë me amendamente projekt ligjin për amnisti, dokument të cili qeveria i ka dhënë dritë jeshile dhe pritet që së shpejti të dërgohet në kuvend. Mickoski potencoi se sipas tij, ligji ka dy qëllime për kriminalët e dënuar me burg. Këto janë detyrime të supozuara për kriminalët dhe pastaj do të gjenden në rrugë dhe do të krijojnë probleme për qeverisjen e VMRO DFMNS. Mund të premtoj që qeveria ardhshme ka synim të qartë për të marrë me krimin në çdo formë. Pas njoftimit të VMRO DFMNS se do të bllokojnë ligjin e ri për amnisti, ka reaguar edhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski. Nuk ka vendim në parlament të cilën opozita nuk e ka bllokuar. Në fund të fundit, unë jam pjesë e qeverisë. Strategjia opozitës është blokada dhe i takon asaj, e cila qëndron si shpirt lëvizës për ata në funksionimin e tyre. Ata zgjohen në mëngjes dhe më thërasin që do ta bllokojnë. Ndërkohë, kreu i VMRO-s është pyetur edhe për përplasjet verbale me paraardhësin e tij në krye të partisë Nikola Gruevski. Mickoski nuk dëshiron të bëjë ndonjë koment për thirrjen se ish kryeministrit Nikola Gruevski në emisionin në live ku ishte mysafire edhe kryetaria e qytetit të Shkupit Danila Arsovska. Mickoski gjithashtu nuk dëshiroi të thoshte diçka konkrete edhe rreth USB-s që ka treguar nën kryetari i partisë së tij Aleksandr Nikolovski. Përleshjet në Facebook ndërmjet liderit aktual dhe ish liderit të VMRO DFMNS filluan pasi Mickoski në një deklarat për gazetën gjermane Frankfurt Allgemeine Zeitung theksoi se Gruevski është në një komunikim të fshehtë me qeverinë dhe se për të bërë ndryshime kushtetuese, qeveria po përgatit marrëveshje të pista. Kryetari i VMRO DFMNS shtoi se qeveria po planifikon të premtoj ish kryeministrit të Maqedonisë së Veriut Nikola Gruevskit mos ndëshkim kriminal, me qëllim që ndryshimet kushtetuese të kaloj në kuvend. Përplasje do të vinë në një moment kur parlamentarët pritet të votojnë ndryshimet kushtetuese, të cilat do të përfshin edhe bullgarët në kushtetutë.